За нея дядо ти загина. Недоимък и мъка видял, за планинската градина бунтовната кръв се полял. Умайни са планините на твоята родна земя, и тях се вият родите, ева вашата. Пърсипарин, джусин ваетен, патреци ве мундиме кишпарай. Për librin e ti, kopësht malësori, gjakun kërë ngritës derri. Kush na qenë ka dyshi i kësaj poeteje që pas ka derdur gjakun kërë ngritës për Shqipërinë? Vetëm rrët cot ka tunë dhe ka në rejtë, po gjindja e kësa jo në gjyku për hjekë. Këta kështu porrojnë gjithë në mundime, dhe në gurbet këta shkojnë, kërkojnë fitime. Në gjirin e kësaj krahine, në fshatin Nistrov, fshat kybuz përoj të Bukovunit, më vitin 1870, lindi njëri prej figurave më të shquara të rilindjes kombëtare, atë dëtari, poeti edhe publicisti Josif Bageri. Në këta ambjent të bukur të rekës e përme, pavajtur fare në shkollë, duke kaluar një jetë baritore, kaloi fëmijërin edhe djalerin e ti. Ndërsa në moshën 17 vjeçare, pasi më parë kishë mësuar zanatin e këpucëtarit, së bashku me të shoqen e ti Vasilikën, në moshë të njom, do të marë udhën e kurpetit. Josif Bageri ka ardhur në Sofje si kurbeqi. Dhe vetë e thotë që ai ka qenë një bari, ka qenë një shumë i pa edukuar, i pa mësuar, dhe ka ardhur në Sofje për të ndjerë, që thuash, jetën e ti për të rregulluar. Mirë po, ai gjen në Sofje një ambient të ri. Në Sofje njerëzit mblidheshin në kafene në Albanië, ku flisin jo vetëm për halet e tyre, po për edhe për qashe kontare, se Bulgaria po sa ishe shiruar, dhe të gjithë donin që edhe Shqipëria të ishe një vend të, që të një e me i ti, e i saj, të ishe një vend të i lirë, një vend ku mund të punonin vetë ata atje. Kështu që ai u bashkua me jetën e re që përsa kishe filluar në Bulgari. Aty u njo me njerës shumë të flaktë për qeshen shqiptare, si që ishin Dimitër Moleja, si që ishte Aram Shkaba, edhe shumë të tjerë. Dhe ata ditë e natë, thotë njeri, punonim edhe nuk u flinim, neve në nëndritin e kandinit përpikeshim edhe shkruanim për Shqipërinë, për shqirimin e saja. Kështu që Josif Bageri caka u afrua me këta rilindas, me këta patriotë, edhe filloj edhe aji të ketë po ato ide, po ato qeshje të rëndësishme ta mundojnë edhe ate. Kështu që Josif Bageri u bashkua me në rrymën e rilindasve të asaj kohë, edhe sidomos të rilindasve të cilët punonin
në Stambol. Në qovë se shumica e abdëtarve tanë të shquar u përfshin në levizjen tonë komtare pas një arsimimi të gjatë në për universitetet më të shquarat e Europës, Bageri vinte nga një drejtim tjetër, a i vinte direkt nga shtresat më të varfëra të popullit tonë, që nuk pati mundësi të arsimohi, nuk pati mundësi të ndjek në një shkollë, ma dje a i u arsimua si autodidakt në brënda kuadrit të veprimtarisë shoqërisë Dëshira, dhe duke punuar, ju e dini dhe opinioni tashmë ka marrë vesht, që Josif Bageri me profesion punon të si kupucar për mbajtur familjen e ti. Por, dashuria për Ardheun, për gjuhën Shqipe, për lirinë Ardheut vetë, e shtyu të mësoj, të përparoj, dhe të arrit deri atje ku arrit, ku arriti, sa të radhitet, krenarisht do të thosha, në një radhë me patriotët tanë në të shquar, dhe këte e tregon vepra e ti. Hapat e parë në veprimtarinë e tij letrare, publicistike dhe patriotike, pasi që tashmë kishë mësuar shkrim-leximin, janë të lidhura ngushtë me formimin e shoqërisë së shqiptarëve të Sofjes, Dëshirë, e cila u formua më vitin 1893. Megjithëse Josif Bageri në rrethet e kolonisë shqiptare nderojnë shumë, por Josif Bageri ishe më përpara se qishin antarët e kolonisë shqiptare. Ai nuk ishte vetëm për një çlirim të Shqipërisë, por ishte edhe për një çlirim shoqëror. Prandaj shumë herë ata thoshin që Josif Bageri është mason, është një njeri, është një socialist, edhe e quanin si eretik disa herë, por nuk është e vërtet ajo, se i thoshin, aji është protestant, aji ishte i krishterë dhe ishte, bile do të baje dhe prift, vetëm e vetëm si fanoni, për shlirimin e Shqipërisë, do të bëhej dhe prift në një stolë. Kështu që Josif Bageri ishte një personalitet i cili kishte ide më të përparuara se ato të rilindazve të asaj kohë. Jeta e vështirë në kurbet, puna e lodhshme për të mbajtur familjen e tij e cila tashmë ishte shtuar, nisi t'ia dëmtoi shëndetin Josif Bager. Në ngrysje të shekullit 19, ai u sëmurë rënd, pasi që tashmë kishte filluar edhe të shkruaj vjersha, i prengosur se do të vdesë në vend të huaj, e merë pendën në dorë dhe shkruan amanetin e tij drejtuar shokëve. O, shumë sot jam i smun, në shtrat derët gjëmë si kërcun. Unë i ngrati keqërën koj, dhe barë s'di se ku të kërkoj. Me vdek këtu unë i në këtë rend, s'du të mlini në këtë vend. Korpin këtu mos ma voroni, po në Shqipni të maqoni. Ah, dhe njëherë unë të ngrihem, pa në vort nonës unë të shtrihim, atje në rek para kishës, në një strovë një hijet pishës. Po në atë kohë, në Stambol, lëngon të në shtratë shpirt në dritun e naim, si që quan të Bageri. Pasi që ja kishë lëri lexuar librat e ti, një dit vendosi të sakrifikoj shëndetin e ti të ligë për të shkuar të takoj poetin kombëtar. Por në fillimet e ti, në fillimet e veprimtarisë së tij, ai pati një ndikim të fuqishëm nga Naim Frashëri, nga krijimtaria e tij. Dhe në fund të shekullit kaluar, ai ashtu i varfër siç ishte, pa mjete financiare, u nis nga Sofia edhe shkoi drejt në Stamboll për t'i bërë një vizitë poetit ton të madh. Për fatin ton të madh,
është ruajtur, e shkruar nga vetë Bageri, bresa që pati ai nga ky takim. Naimi ishte në vitet e fundit të jetës së tij, i sëmur në gahmat e fundit të jetës, por megjithatë kur i than se ka ardhur një shqiptar nga shqiptarët e Sofjes, ai e priti atë në shtëpinë e vet. Dhe nuk biseduan shumë për shëndetin e njëri tjetrit, se në atë periudhë dhe vetë Bageri ishte i sëmur, sapo kishte dalë nga spitali, bile ishte në gjendje të rëndë, por për biseduan për pikërisht për atë që i shqetësonte më shumë për çështjen shqiptare. Më kujtohet që në një moment Naimi i pyet Bagerin, a ju pëlqejnë vjershat tona morbir? Bageri ishte i ri në atë kohë. Naimi i madh ishte i ndërgjeshëm për vlerat e krijimtarisë së tij, por me këtë pyetje ai donte të tregonte, donte të shikonte që përshtypje bënin poezitë e tij në masat e gjërat e popullit. Dhe në atë periudhë Bageri ishte i panjohur, sapo kishte filluar krijimtarinë e vet, dhe jo vetëm që i përgjigjet që na bëjnë përshtypje shumë të madhe, por hap librin e Naimit, të cilin e kishte në xhep, dhe e hap në një faqe dhe i lexon një fragment nga një poezie e Naimit. Naimi ishte interesuar të dinte përshtypjet e lexuesve shqiptar, sidomos nga zonat e veriut. Dhe kur dëgjoi Bagerin që i recitoi këtë vjersh nga libri i Naimit Lulet e Verës, Naimi i tha: "Desha të di se si kuptohen librat tanë nga shqiptarët e veriut, për arsye se ne kemi shkruar në një dialekt që nuk ishte shumë i njohur për viset e veriut. Po shof, thot, që ju i keni kuptuar mirë dhe i ndjeni poezit tona. Por librat që kemi shkruar ne, thot Naimi, janë ende pak, numrohen me gishtat e dorës. Ne kemi nevojë për shumë libra, prandaj shkruani sa më shumë se populli ka nevojë." Nga ky takim Bageri mori një nxitje të madhe dhe pas këtij viti krijimtaria e Bagerit u shumëfishua në shumë drejtime, në gazetari, në poezit që shkroi dhe në veprimtarinë patriotike. Ai këtë vizit do ta kujtoi tërë jetën dhe kur mori vesh vdekjen e Naimit, bëri një nga poezit më të ndjera që i është kushtuar Naim Frashërit. Fëtyr, o fëtyr hi e gjeniu, ti s'ki e mish, as s'ki e gjak, as t'ki e mvesh në korp njeriu, për me hap gojen e me mfol pak. Pas takimit me Naim Frashërin, Bageri do të angazhohet edhe më tepër në veprimtarinë e tij artistike dhe patriotike. Në këtë kohë nis letërkëmbimi i tij dendur me patriotët shqiptar brenda dhe jashtë atdheut, letërkëmbim i cili do të vijojë deri në fund të jetës së tij. Nga krijimtaria e pasur që na ka lënë Josif Bageri, e cila ndodhet botuar në gazetën Shqipëria e Shqipnisë, që botohesh në Sofje, dhe në gazetën Ushtima e Krujës, që botohesh në Durrës, me 1914, një vend të veçantë zen letrat e Bagerit. Letërkëmbimi i tij ka qenë shumë i gjerë, me shumë patriotë të rilindjes sonë kombëtare, dhe ajo që ka është më interesante është se në letrat e tij thuhen edhe ato gjëra që nuk thuheshin dot në shtyp, për arsye të konjunkturave, bile si që drejtohet shumë patriotëve dhe tjerë, a i thekson që jo çdo gjë mund të themi në shtyp. Ne shumë gjëra do t'i vendosim në bisedat me njeri tjetrin dhe në letërkëmbimin e tij. Tash i ky letërkëmbim për fat të mirë është ruajtur i plot. Ne e kemi mbledhur atë, e kemi sistemuar, dhe janë pothuaj se të gjitha letrat e Bagerit drejtuar, duke filluar që nga Jani Vruo,
Ibrahim Temo, Jashar Rebara, Dervish Hima, dhe shumë e shumë patriotëve të tjerë që vepronin jashtë dheut, por dhe shumë patriotë të tjerë që vepronin brenda Shqipërisë. Një nga këto për shembull që paraqet interes janë letrat që i dërgonte ai Ibrahim Shytit në Vlorë, i cili në atë kohë kishte një librari në Vlorë, dhe bashkë me një letër i ka dërguar dhe librin e tij Kopësh Malësori, të cilin e botoi në 1910 në Sofje, dhe me një përkushtim për Ibrahim Shytin. Është fat sepse nëpërmjet këtij patrioti, pra Ibrahim Shytit, ne na ka arritur botimi original i Josif Bagerit. Në fund të shekullit të kaluar, kur një pjesë e patriotëve rilindasve të mëdhej kishin vdekur, siç ishte Naimi Samiu, në mendimin politiko-shoqëror të rilindjes u ndje nevoja për një përpunim të platformës televizie son kombëtare. Çështja e shpalljes së pavarësisë së vendit tonë po afrohej dita ditës. Atëre shqetësimi kryesor në këto letra i Bagerit është për përpunimin e mëtejshëm të kësaj platforme, për të saktësimin më konkret të disa problemeve që kishin ngelur për arsye të ndryshme të papërcaktuara ende në fillimet e veprimtarisë së patriotëve tanë. Kështu për shembull, ai është për disa programe konkrete që do të afronin çështjen e shpalljes së pavarësisë. Siç dihet, në fund të shekullit kaluar, në Ballkan ndodhen procese shumë të rëndësishme dhe rrezikohej shumë qenia e Shqipërisë si shtet. Në këto letra, Josif Bageri, i shqetësuar për fatin e atdheut të vet, u shkruan patriotëve për të hartuar një program dhe një platformë më të saktë veprimi për të afruar këtë ditë. Pjesa tjetër, ose shqetësimi i dytë që vihet re në letrat e Bagerit, është shqetësimi për mbarvajtjen e arsimit kombëtar e shkollave shqipe. Sidomos letrat më të dendura të Bagerit janë të periudhës 1908-1912, kur u shfaq një reaksion i egër kundër shkollave shqipe, po sidomos kundër alfabetit shqip. Në kongresin e monastirit, siç dihet, u vendos alfabeti shqip, dhe patriotët dhe populli e priti me gëzim të madh këtë si një ngjarje të shënuar, por nuk ka qenë i vogël reaksioni John Turk, i turkoshakve edhe i turkomanve, po edhe i grekofonve dhe i serbomdhejve. Në të katër anët u organizua një kundërveprim i egër, do të thosha, dhe Josif Bageri, i shqetësuar, se në ato kohë ai ndodhesh edhe në këto zona, ishte në Dibër, ishte në Nistrovë, në vendlindjet e tij, ku edhe u bën përpjekje për të bërë një alfabet me alfabet arab, u shkruan patriotëve që ta vlerësojnë këtë situatë dhe të shpejtojnë nga kjo e keqe, dhe mund të themi se ja arriti qëllimin. Ishte viti 1906. Pas lëvizjeve të shumta që i bëri, herë në Pirot të Serbisë, herë në Kosovë, herë në Dibër, duke u marrë me problemet e lëvizjes kombëtare, pas pamundësisë financiare për botimin e librit me vjersha "Sqohi shqiptar", Bageri përsëri kthehet në Sofi. Në këtë kohë shumë shqiptare përkrahnin luftën e popullit maqedonas për çlirimin kombëtar, duke formuar qeta luftëtarësh të përbashkëta shqiptaro-maqedonase. Në një qetë të tillë, me komandant Bobi Stojqev, luftoi dhe djali Josif Bagerit, Kristo Bageri, i cili një javë para se të vritej në luftë, i dërgon një letër të atit në Sofi. "Ti bab, dendur më ke folur e treguar se Maqedonia dhe Shqipëria, që ish prej kohër shumë të lashta, kanë punuar krah për krah e janë përpjekur trimërisht kundër politikës e sënduesve të këtyre tokëve. Përpjekjet e ngushta fort edhe gjithmonë reciproke.
Edhe unë i shtyrë nga këto ndjenja e mendime për përpjekje e ndime reciproke me Maqedoninë, erdha këtu të vdes për lirinë e fqinjes edhe mikes sonë në Maqedoninë. A kam bërë mirë apo keqë me këtë pjesëmarrje, vetëm gjeneratat e ardhshme të këtyre dy kombeve të rrëdhruara do të mundin të çmojnë drejt. Të lutem o Baba, të vazhdosh veprimin tënd pa ndërprerje për lirinë e Shqipërisë, si edhe deri më tani, pse vetëm në këtë mënyrë një ditë Shqipëria ka me qenë ngrohur nga rrezet e së bukurës liri. Viti 1907. Kristoja e ndjerë si duket ka pasur shpirtin militant të teatit. Pas takimit që ja pati në Sofia me Bajo Topullin, me të vllahën Çerçizin, Mihal Gramenon, Zeman Mashkulloron edhe patriot tjerë që vinin në Sofje, Josif Bagheri dëshiron të shkoj me qetën e tyre. Një 1908. Josif Bagheri ishte në lëvizje të mëdha. Ardhja e tij në Shkup u prit me gëzim, sepse vjershat e tij dhe veprimtaria e tij patriotike kishte asur një hon tek shkupianat. Më 12 shtator prej Shkupit shkoi në Rek për ta vendosur familjen e tij në fshatin e lindjes, në Mistrov, prej nga ish larguar para 20 vjetëve. Kur triumfoi revolucioni John Tull, Bagheri nga Sofia vrapoi në Shkup dhe përpara 3000 vetëve ka mbajtur një nga fjalimet më të zjarta që kam parë unë të paktën, në të cilën i bën të thirje popullit shqiptar që tashi, o bura, të fillojmë përparimin, të fillojmë të nxem gjuhën tonë, të hapim shkollat shqipe, të zhvillojmë degët të ndryshme të punëve e kështu me radhë. Nga Shkupi ai u kthye dhe në vendlindjen e tij dhe në Dibër të Madhe dhe u përpoq me autoritetet vendase që të hap shkolla shqipe. Mirpo gjendja ishte e tillë që ai në Dibër të Madhe nuk mundi të bëjë ndonjë gjë, nuk ishte bërë akoma kongresi i Dibrës. Ishte në përgatitje e sipër, kishte probleme dhe duke parë që nuk e arriti këtë, ai u kthye në fshatin e tij të vogël në Mistrov dhe hapi të parën shkollë shqipe në atë fshat, ku u bë edhe vetë mësues i kësaj shkolle. Për një kohë të gjatë e drejtoi këtë shkollë dhe përdori si tekst mësimor pikërisht këtë libër Kopësht Malësorit, që atëherë nuk e kishte botuar, e kishte në dorëshkrim, që pa frikë mund të themi është një libër leximi me njohuri nga të gjitha fushat për klasat e ulta të shkollës fillore. Domethënë ka edhe leximë, ka edhe dituri natyre, ka edhe mësime historie, ka poezi, gjëra gjëza e kështu me radhë. Edhe kjo është mjaft indikative dhe interesante të theksohet se Josip Bagheri do të thot në vijesht të vitit 1908, pas nga dhënimit të revolucionit John Turk dhe pas i që shqiptarët filluan të fituen disa të drejta, erdhi apo stafat nga Sofia në Dibër që të hapë një shkollë shqipe. Mirë po në Dibër autoritetet e asaj kohe nuk i dhanë leje, edhe ai si kundër shpërblim të asaj mori një leje që të hapë shkollën e ti në vendin e lindjes, dhe thot në fshatin e lindjes në Nistrov. Dhe i mbrenda disa ditësh, do thot, arriti në Nistrov dhe dikun si pas lësimeve të mija, më 25 shtator të vitin 1908, e hapi një shkollë shqipe me një grup fëmijë, 10-12 fëmijë, dhe si që thot, ta i kishte me veti mjaft abetare nga Sofia, një 20 copë duket, këto duhet të jenë abetarja e Said Najdenit, e cile u botua në vitin 900, dhe Josifi me siguri e kishte ruajt me gjelozi këtë abetare dhe e soli në Nistrov që të amësoj lezim shkrimin, dhe thot, bashkë fshatarve të vetë, në rath pas fëmive, por edhe të rriturve. Mirë po e nuk ndetit gjatë në fshatin e ti, por mund të miret mjash zakonisht e meritushme kjo shkollë, si piknisje për hapjen e shkollave tjera në këto troje
edhe përgjithsisht në mbartërin shqiptare. Por reaksioni, si që thamë, kundër alfabetit shqip, kundër shkollave shqipe, ishte aq i madh, sa që Josif Bageri, pas një shkollë të shkurtër, nuk mundi ta vazhdoj këtë punë, dhe u kthye në Sofje, dhe këtë tekst që e kishte në dërshkrim, e botoi, sepse ishte i bindur që nevoja për këtë do të krijoj shumë shpejt në Shqipëri. Dhe me të vërtet, gjendja ndryshoi me njëherë, dhe Bageri e shiti pothuaj se të gjithë librin në Kosovë, në Shkupë, edhe në Shqipëri shumë kopje erdhen. I dëshpëruar nga opinioni negativi ngritur për të, Bageri do të shkruaj. Në atë kohë pranvere, themi, kur qeshte gjithë natyra, atëherë ne ishim të përvilluet për një brime e cila na qojtë në veshkemi dhe të unjim kryet e të qajim shumë idhëm, se në Shqipëni, ati ku kem të lindëm, s'mundem me gjithë vend për jetimin e jonë. Me të kthyer sërish rrugëve të Sofjes, pas të rejë për familjen e vetë, pa punë, por i vendosur që të botoj gazetën Shqipëja e Shqipënis, numri pari së cilës pa dritën në maj të vitit 1909. Vepra e ti kryesore është me të vërtetë Shqipëja e Shqipënis. Shqipëja e Shqipënis është një vepër e cila është si një arkivë. Se neve në atë gazetë mu të shikojmë luftën e popullës shqiptar e cila bej në Gegëri, në Toskëri, edhe jashtë. Luftën përpjekjet të gjitha mu të gjejmë atje. Sepse Josif Bageri ishe si një tel, një tel mandoline, i cili i përgjigjej i çdo gjëje që ngjiste në botën shqiptare. Edhe ai e jepte me një jeon e cila prapë kudo në për shqiptarët, kudo që ishin, si në Egjipt, si në Rumani, si në Rumani, si në Egjipt, por edhe më tepër si përhapej puna në Shqipëri, si bëhej puna në Shqipëri. Sepse ajo kishte lidhje të jashtëzakonshme, lidhje në Kosë, në Tiranë, në Dibër, në Shkup, se Josif Bageri nuk ishte një njeri i cili mund të rrite vetëm një vend. A ishte një njeri i cili urtonte dhe vinte kudo. Bile një antari kolonisë më tha, Josif Bageri, unë e pyeta, ma po, a ishte kurtëberzë? Unë se di a ishte kurtëberzë, po që ishte që urtonte dhe vinte që ishte korrier, e di. A i vinte në Bukuresht, a i vinte në Shqipëri, a i vinte në Turqi, dhe kudo, a ishte një burë që kishte pirë ujë mali, dhe ishte i bukur, sepse kishte pirë ujë të ftohtë mali. Pra nda ishte i mirë. Në këtë kohë, duke qenë në kontakt të përditshëm me shtypshkronjat bulgare, Josif Bageri vendosi ta botoi edhe librin me poezi, por tash me emër të ri, Kopsht Malësori. Mirë po në ndërkohë, lëvizja kombëtare kishte ecur para, kështu që poezit nuk e kishin ata aktualitetin e më parëshëm, ndaj vendosi që ta rishkruaj duke plotësuar me vjersha të reja dhe duke ua dedikuar nxënësve të shkollave fillore. Me të vërtetë, Kopsht Malësori është një vepër më tepër didaktike se sa një vepër letrare e vërtetë. Me të vërtetë, ka shumë ide të mira, shumë ide të përparuara, por ato janë më tepër didaktike, sepse
siç donin a ere, rinin da si tanë, që të mësojt gjua, fëmijit të arsimojnë, fëmijit të edukojnë, edhe i është përpjekur të japë pjesës dhe të atila për të edukuar fëmijit, për të edukuar popullin, se edhe popullin nuk ishe aki edukuar. Kështu që pjesë të tje janë, them unë, më tepër didaktike, për të edukuar, për të arsimuar njerëzit. Një pjesë e këtyre tregimeve, vjershave, gjezave dhe përmbajtjeve tjera u botua në gazetën e ti në fillim të dikun vitin 1909, pastaj Bagheri bëri seleksionimin e tyre, do thot i zgjodhi pjesët më të mira, edhe bëri redaktimin e tyre, sistematizimin e këtyre pjesëve, dhe i ribotoi, do thot, në përmbledhjen Kopsht Malësori, me qëllim që në form të librit leximit, themi kështu lirisht, ai këtë vepër u dedikoi fëmijëve të klasës së 4 ose ai si thoshte për rreshtin e 4 të fillores, se do thotë se me përkushtim ju kushtua kësaj çështje dhe për atë kohë me vërtet përpiloi një libër shumë të bukur që mund të thuhet një libër leximi me kuptimin e sotëm. Në kohën e pavarësisë, për të cilën Bagheri u angazhua aq shumë, ai ndodhet i izoluar larg Adheut, në një spital të Sofis, mirë po pas 2 vjetëve, i shëruar paksa, merre rrugën për në Durrës. Që kur u shpall pavarësia dhe Bagheri e mori vesh më një herë këtë lajm të gëzuar, në letrat që shkroi nga Sofia në atë kohë, u shkruan të patriotëve që të kthehej sa më parë në Shqipëri dhe të ndihmonte në konsolidimin e shtetit shqiptar të përsa formuar. Por mundësitë financiare të Bagherit ishin jashtëzakonisht të vogla. Ai kishte kaluar një smundje gjatë vitit 1911, kishte ndëtur 6 muaj në spital, fëmijët e tij, familja e tij e madhe numerike vuante për bukën e gojës, dhe kërkon të një lloj përkraje financiare për të përballuar udhtimin dhe mbajtjen e familjes. Kështu që kaloi gjithë vitin 1913 pa e gjetur këtë mbështetje dhe një ditë kur pa që kjo mundësi nuk po krijohej, në fillim të vitit 1914 ai e ndërmori këtë udhtim vetë me shpenzimet e veta dhe erdhi dhe u vendos në Durrës. Bile në një letër që i shkruan Ibrahim Shytit në Vlorë, e kësaj periudhe, thuhet si kur të kisha mundësi të gjeja diku në dhomë, një dhomë në shpinë tënde, o Ibrahim, pra i dregohet Ibrahim Shytit, unë në knajsi do të asilja familjen që të jetonim këtu dhe të kontribonim. Por kjo nuk u realizua dhe ai ndejti në Durrës vetë pa familje. Patriotët shqiptarë, duke e ditur vlerat që kishte Bagheri, duke e ditur dashurinë e madhe që kishte Bagheri për Shqipërinë, po edhe kontributin e madh që kishte dhënë në shtypin shqiptar, i besuan drejtimin e të parës gazet shqipe që botohesh në Durrës në kohën në këtë kohë, pra në vitin 1914, e cila titulloi Ushtima e Krujës. Nuk e dim nëse Bagheri vetë ja vuri këtë emër, po kjo kishte një kuptim të madh, Ushtimi i Krujës së Skënderbeut. Numrat e parë të kësaj gazete i drejtoi Bagheri, ai ishte kryeredaktor, dhe kur i shef sot pas kaq vjetësh shkrimet e botuara në këtë, çuditesh me vizionin e gjerë të Bagherit për shumë çështje që kishin të bëjnë me ndërtimin e shtetit shqiptar, me demokratizimin e jetës së vendit, me rregullimin e marrëdhënieve midis klasave të ndryshme, shtresave shoqërore, çifligarëve, taborit të nënpunësve, të shumtë të perandorisë osmane që ishin kthyer në Shqipëri, të mentalitetit të tyre dhe të kërkesave të popullit për liri e demokraci. Po për fat të keq që në këtë periudhë plasi lufta e parë botërore, gazeta u ndërpre,
botimi i saj nuk vazhdoi më dhe Bagheri mbeti pa përkraje, pa punë, pa mjete financiare dhe u detyrua të kthehet përsëri në Sopot. Edhe pas këtij dështimi, pa punë, pa strehë, i vrarë shpirtërisht dhe i sëmurë fizikisht, Josif Bagheri largohet nga Durrësi. Në vlug të kryengritjes së fshatarëve të Shqipërisë së Mesme, me këmbë merr rrugën për në Kosovë, ku më vitin 1915 vdes në Prishtinë, larg familjes dhe në rrethana të dyshimta. Vitet e fundit të Bagherit, të jetës së tij, janë gjithashtu shumë interesante. Kjo pyetje është shtruar në historinë tonë. Pse vajti Bagheri në Sofi? Gjatë studimit të veprës së tij, unë kam gjetur shumë dokumenta që tregojnë arsyen e vërtet pse vajti Bagheri nga Sofia në Prishtinë, pse vajti Jashar Erebara nga Vjena, nga Austria, nga Bulgaria, ku ishte në atë kohë, në Prishtinë, pse vajte një sër patriotësh të tjerë. Arsyeja është shumë e thjeshtë. Në këtë kohë, e tërë Kosova ishte pushtuar nga Bulgaria. Ju e dini që aliancat në atë kohë, dy aliancat e fuqishme, i premtonin vendeve të ndryshme, territore, vende caktuara vetëm për t'i tërhequr në luftë për krah fuqive qendrore të Boshtit si quheshin ose për krah fuqive Antantës. Bullgarisi ishte lejuar kjo treve tëra deri në Kosovë dhe ajo e kishte pushtuar këtë. Në letërkëmbimin e këtyre, sidomos në letrat e Bagherit dërguar Jashar Erebarës dhe aq më tepër në letrat e Jashar Erebarës dërguar Bagherit, të cilat unë i kam gjetur, ata i shkruaj njëri tjetrit që populli i Kosovës tashi do të gjendet në një pushtim tjetër, të egër, dhe mundësit e abuzimit të pushtusve, të pushtetit me masat të gjera do t'jenë shumë të mëdha. Pavarësisht nga fjalët, pavarësisht nga propaganda e fuqishme që bësh, ai ishte një pushtim ushtarak i kryer në vitet e luftës së parë botërore. Dhe shumë shqiptar, shumë patriot, vajtën në Kosovë dhe kanë punuar në këtë periudhë në Kosovë, se ishin të bindur, duke qenë atje, do të zvoglonin sa të ishte e mundur më shumë arbitraritetin e administratës ushtarake që vepronte në Kosovë. Dhe kështu ndodhi. Këta patriot nuk mund të lejonin vagonat të tërë me grur që ngarkoheshin në Kosovë dhe niseshin në drejtim të Bullgarisë. Bile Jashar Erebara në letrat që shkruatën i numëronte ato dhe me sasi sa u ngarkuan sot, sa u ngarkuan nesër, kështu ndodhte me vreshtat e Kosovës, me pasuritë e tjera dhe me arbitraritetin e madh që filloi të ushtrohet në Kosovë. Çfarë ndodhi? Jashar Erebara nuk mund ta pranonte këtë dhe doli hapur kundër këtij arbitrariteti. Dhe bullgarët e internuan gjatë një viti të tërë, një vit e gjysë, Jashar Erebara ka qenë internuar në Karlovo të Bulgarisë, i internuar në tërë kuptimin e fjalës. Kurse Jashar, ndërsa Jashar Erebara pra u internua, Josif Bagheri humbi. Në një shënim të, që ka lënë Jashar Erebara, thotë që i ndjeri vdiq në Prishtinë, por nuk na thotë shkaqet, se vdekja e Bagherit ka ndodhë në kohën kur Jashar Erebara ishte internuar. Bile ai përcakton dhe vendin ku është varosur, por nuk na thot gjë për shkakun e vdekjes. Sado që Bagheri ishte i sëmur, jetonte në kushte mizerabël, pa familje, në atë moshë, në Prishtinë, herë këtu banonte, herë atje, por ne kemi mendimin që ai zhdukja e tij në këtë mënyrë është me siguri pasoj e kundërshtimit që i ka bërë ai këtij arbitrariteti të administratës pushtuese bullgare ushtarake që vepronte në Kosovë. Mirë ishte ndërsa nga Jashar Erebara
e kemi shumë të shkoqitur tër këtë arbitraritet, e ka hedhur ai në kujtimet që ka shkruar dhe unë i kam të tëra. Bagheri me siguri do t'i ketë shkruar dikundi, por me vdekjen e tij fati i tyre nuk dihet. Nga familja e shumë që la pas Josif Bagheri, ajo tek e cila si një feniks është ringjallur shpirti i tij, është Embesa Vera Bagheri. Sleda si tep si ustavil, ta as dhe vërve puneja, në sled si usi dhe adu ustavil, pesni të tvoj dhe të peja. Pas te je ke lënë gjurë, dhe unë ecim bito, trashëgim që më le o që shim, janë ëndrat me të cilat unë roj. Në ditët e mia jo të lehta, me shpirtin tënë do të përzihem unë. Do të kaloj në për shtigjit e pjerëta dhe do t'i këndoj këngët e tua.